Njeri kur den folklore, dhjetë që i kam e marrë fjallin. Une, s'pari ju falemderoj për pjesëmarrjen e juaj. Zonja kryesuese e kuvendit, falemderit që jeni prezente. Dhe të gjithë juve tjertë nga Drejtoria për Kulturë, nga Arts Klubi dhe mësafir tjertë të ndëruar. Kom dejen që sot jam para ju shkëtu me prezentu autorin e librit të sot shumë që do të bëjmë promovimin e librit Foshniria e Kombit Kosovar të autorit profesor doktor Nexhmedin Spahiut. Me këtë rast kemi prezent edhe publicistin, shkrimtarin e anës tonë që me dëshirë më atë mund dhe prezentojë para jush, Halil Matoshin. Unë nuk kam qka tjetër t'ju flasë, je këshavon fjallën Halilit, Halil Matoshit, që mos me humko, vetëm dashtë atë ju them që kemi pritë edhe ardhin e kryetarit, por momentet e fundit është zonë nga ambasadori Norvegjes, kështu mora vesh nga shefi kabinetit, i cili është prezent këtu. Ju falemderit gjithve, Halil Urdhë. Tonja Zotni, përshëndetje juve gjithve, mirë se keni ardhur në këtë evenement të rastit në promovimin e librit në Nexhmedin Spahiut, Foshniria e Kombit Kosovar, kush është në rjedhat të mendimit shqiptarë, dhe më dinë se Nexhmedin Spahiut e ka botu edhe librin Lindja e Kombit Kosovar, kjo është libri Foshniria dhe dashë zoti e pritë shumë edhe rritën e kombit Kosovar, i cili me gjithatë si term është shumë i rëshqitë shumë, sepse po hasë në kundërthanje edhe në mos prani të publiku, tu me ndu se nëse ne do më thanë do t'jemi Kombit Kosovar, atër ku përmetet shqiptarësia jonë, po shqiptarësia nuk është diçka që injektohet që mund me të nxjerrë dikush, se ajo është e përmbrenzume, është përkatësi etnike, po problemi është e terminologjia, do më hanë. Në sociologji njën këto kategorit bashkësit njërzore, si etni, popull, komb, shtetë dhe të gjitha do më honë janë të dalushme njona me tjetërën. Po thujnë, e po ju disa njerës, po mundoni me këju një kom politik, po këtë kumbët në botë janë politike do më honë. Kumbë është një bashkësi njërzore e imaginume, një elit kulturore dhe politike mbledhen edhe e këjojnë një kombë, sa do tjeti pranushëm varet për levizjeve të ndryshme, për luftrave, për zhvillimeve shoqënore, politike, ekonomike, interkomunikative, etj. Mirë po problemi që ndonë tek shkolla jonë, tek mënyra se si na kemi mësu, do më honë historiografin, mënyra se si kemi mësu në shkollë edhe nga kush, nga cilë të autorë teoritë sociologike, teoritë sociale, cilë jo definicion i kumbit që është ma i përhapuni në Kosovë, në Shqipëni edhe në tërë Balkanin, është definicion i Stalinit, që thotë kumbi është një bashkësi e qëndrushme njerëzore që kanë gjuhën, trullin, kulturën e përbashkët. Mirë po kumbi me gjithat është diçka ma shumë. Kumbi është një njësi e rritun që është mbi etnin, mbi grupin të në etnik, bëhet një kombë dhe është gjithqysh dhe më thonë politik. Kumbi i Kosovar ka lindë edhe po zhvillohet, po rritë dhe më thonë nga foshnjëria ati pikrish qësh është lindë edhe qësh është zhvillu kumbi shqiptarë. Po ashtu kumbi i Kosovar ka gjasë, nuk është ande, po mund bëhet një ditë një kombë multietnik ose shumë etnik, qysh është
edhe vetë kombi shqiptar, multietnik. Në ngjizjen e kombi shqiptar edhe të shqiptarësis kanë marë pjesë edhe etni tjera jo shqiptare, sidomos njët bashkësia biblike, po ashtu njët roli shumë i fuqishëm i vlave, i arumunve që i thojnë atje në Shqipni, në krimin e kombit. E kombi shqiptar. Po kombi Kosovar po ashtu është kriju pikrisht një të mënyrë si kur kombi shqiptar. Edhe mendimin e bashkësisë ndërkombëtare që i thumi na e kjo është tek shqiptarët, tek kombi shqiptar i Shqipnisë do më honë është me ndimin e Austro-Hungarisë, ndërkasht e kombi Kosovar është me ndimin e shteteve të bashkume të Amerikës dhe aliatëve të saj evropian. Dhe do më honë krejt këtë e cjakën që shimi qunë kam në si kam, do më thonë e kemi në gjashme me Shqipnin. Dhe ta është dikush më në thonë mirë ju Kosovarë, po na të Shqiptarët e Luginës për Sheves, Shqiptarët e Maqedonisë dhe të Malit Zi, na qka jemi. Po praktikisht ata janë Shqiptarë, mirë po janë pakicë komtare. Pakica komtare Shqiptarë, të cilat praktikisht shtetë nuk munden me ndërtu pakicat. Dhe duhet domthon me luftu se cili aty ku është, për komunitetin e ti me i realizu drejtat e leqme ashtë sa lejon konsiliacionin ndërkombëtare. Edhe në këtë situatë, me Nexhin nuk kemi shumë dallim, edhe pse Nexhmedin Spahiv njihet si ideatori ndoshta dhe partë, ose i pari që e ka konstruktu që të kumbin Kosovar politik, si kom politik. Dhe në fillimet e ti sigurisht që ka pos përplasje të mdhaja dhe ka pos kundërshtimet mdhaja, thua se madje ka shku situata dhe aty sa edhe dibin dikush edhe ka mujt me marë dhe me djeg, si blasfemi, do me thonë në Gjmedini, po dëshiron që me najmonë neve atë ndjenjen e shqiptarësisë, cilën praktikisht është e pamarshme, se s'ka kush ta merë dhe ku e qënë. Na sot, do më thonë, nismi prej një fakti. Për shembull, kemi organizatën e kombëve të bashkume, pse një shpytje thume, shumë e thjesht retorike mund më shtu, pse nuk i thuhet për shembull organizata e shteteve të bashkume. Po i thuhet organizata e kombëve të bashkume, sepse ato janë kombe shtete, edhe i prezentojnë, për mes shtetit, do më honë i prezentojnë kombet e tyne në organizatën botënore. Dikur ka qenë Liga e Kombëve, i kanë thonë, do më honë. Për i themelimit, nuk janë shtetet bashkume, po është Liga e Kombëve dhe kombet e bashkume. Shikoni sënë Kosovë, për shambull na shumë shlirë, kur flasëm, thujem, të teatri kombëtare. Thujem, e kemi kombëtaren të në futbol tash. Do më honë, me ku pranun nga FIFA për me lujnë ndeshje misurë. Mirë po, thujem, es kemi kombë, nas kemi kombë. E po qyshti pas këtë teatër kombëtar, edhe kombëtarën futbol, edhe kënej po thu që nuk jemi kombë, sepse shtet pa kombë nuk ka. Shteti nuk mbjeton pa fuqinë një kombi. Kombi në anën tjetër nuk ka institucione, nuk ka drejtus, nuk ka një kryetarë kombi. Po shteti është ai i cili e, do më honë, i përthith fuqit, energjit e një kombi, edhe objektivisht shteti sot, shteti modern, po i merë fuqit e kombit. Sepse shteti italian, sot i prezenton italian, shteti gjerman, shteti e tjera, tjera. Rosti Kosovës është pak problematik, për arsy se kombin Kosovar e ka lindë pikrisht e ka të fillu nacionalizmi shqiptar. Dhe tash është shumë zërë dikujt me i thonë, na jemi një kombiri, jemi kombë ndryshe, se me nëherë kjo shkakton përplasje, po qysh jemi ndryshe, kur na kemi një gjuhë, një kulturë, një traditë, një histori. Me gjithat, ne si dy kombe jemi një trung etnik, jemi një, me një gjunë, mirë po ne zhvillimi, jemi zhvillu si kombe në kontekstet ndryshme politike dhe historike. 100 vjet e kalume, do thot shqiptarët e Kosovës kanë jetu me një strukturë që ka qenë Federata Jugoslave, edhe zhvillimi historik edhe politik, ka qenë krejtësisht tjetër nga zhvillimi politik edhe historik i Shqipnisë, të sot me Republikës Shqipnisë. E tash, tek Nexhmedin Spahiju është problem, dhe më thonë, me perceptu shkrimin e ti për shkakt shkollës, pikrisht shkollës edhe të historiografisë shqiptarë të interpretu me ideologikisht, si pas doktrinës komuniste të Enver Hoxhës,
e këtu paka shumë edhe të titizmit Jugoslav. Në vitet 30 ka qenë shkolla e parë shqiptare, është kriju shkolla e parë shqiptare e shkencave sociale e politike që njihet me Branko Mergjanin e të tjerët, të cilët praktikisht vetë Branko Mergjani thotë ne me 1912 arritëm me bon shtetin shqiptare të pambohën, mirë po nuk mëritëm me bon një shoshni politike. Në mon në ande thotë nuk jemi shoshni. Dhe kumbi shqiptare, ande i vun pasojat e mos organizimit një shoshni politike që shqemi edhe nasot. Nasot nuk jemi shoshni politike sepse shikoni partit politike i kemi rajonale, një etnike, i kemi pajraktarëve të klaneve të mëdha familjare ose të interesave klientelistet biznisore, po nuk kemi anë një parti qytetare e cila është shumë etnike, është shumë diversive, që i prezenton gjitha shtresat e jo vetëm një rajon ose një shtres caktume të popullsisë, se pa krijimin e një shoqënie politike nuk funksionon shteti. Ju përshtini që shteti juën po funksionon me vështirësi. Ju përshtini që shteti juën, domethënë, është përplaset me vetë shtetasit, cilët janë shumicë, normalisht ata komë drëtusit janë shqiptarët etnik. Mirë për na tash kemë probleme, sepse për arsye të marjes e pavarësisë, me 17 shkur 2008, na u dashtë me bon kompromise, domethënë politike, që me i bon kategori kushtetuse etnit, domethënë jo bashkësinë e qytetarëve, sepse një kombë modern, demokratik, është një bashkësi e qytetarëve, jo bashkësi e komuniteteve pakicë shumicë. Në shtetin modern, ky raport duhet me ra. Nuk ka në shtetin modern shumica dhe pakica, janë qytetarë. Barabarët para ligjit, para kushtetutës, para zotit. Kurse na ande kemi, domethënë, ande jemi viktimat ati nacionalizmit konformus, i cili të popujt tjerë, e fatkesisht për neve, është e zavu, është kryu dikun shekullin 19, fillim shekullin 20 dhe s'kan më probleme. Sikur në vitet 30 që shkollën e modernet të sociologjisë dhe të historiografisë nuk e kanë kuptu shumica absolute shqiptare, edhe sot ande kemi probleme që shkrimin e Nexhmedin Spahit nuk e kuptojnë shumica shqiptare. Janë shumë pak ata njerëz që e kuptojnë, edhe madje njerëzit që e kuptojnë e din se Nexhmedin Spahit është njënin rej në derë mëndimtarët dhe patriot matë mirë që i ka, dhe më honë, shkencë e rrisë sociale edhe historiografike shqiptare. Unë nuk për zgjati ma shumë, ju falënderoj që më dëgjut edhe jemi të hapën dhe më honë, është ashtu e keni edhe autorin e libri të Zotin Spahiun, cilin e përgzoj edhe ju roj edhe shumë libra tjerë, ju falënderit juve shumë që keni ardhë këtu edhe që po bashkëbisedojmë, jemi të hapën dhe më honë edhe shëndrojmë paka shumë në debat, varësisht që fa janë fushat e interesimeve t'juja. Falënderit shumë edhe njerë. Unë, në kështë anë fjallëm një herë në Nexhmedinit, ne e në Nexhmedinit në njohëmi si analist, politik, studius të politikës, njohësi mirë i historisë, popullit shqiptarë për dhasaj botnore, por analizat e tia politike, besoj që gjithë na i përcjellëmi dhe kemi nderin që sot e kemi këtu, edhe për librin, por edhe për pytje tjera, besoj që basit masë si ta përfundoj fjallën, atëherë do të mund të zhvillojmë debat edhe me autorin, por edhe me Halil Matoshin. Falënderit. Urnov. Ju falënderit që keni ardhë, ju falënderit për respektin, për mu dhe për Halilin, edhe për Ismetin si organizator, cilin porto e falëndroj, cili është pionirë një qeshje shumë të rëndësishme në konformimin ton edhe në kujtesën ton komtare, si që është qeshtja Sanxhakut, cilën qeshtje, po mendoj, duhet në opinionin kosovar pak me shumë e zavru edhe shumë e dhonë publicitet, po fatkesisht media tona kuma po e injorojnë. Halili e grumbullaksoj, po më dojë e rëmbullaksoj, po thuj atë tërë qëfarë në një mënyrë mund të quëtë si hyrje në këtë diskutim, në këtë debat. Unë të ishtë atë shtojë disa gjana, po më dojë, para se me fillu debate. Êshtë më rëndësi
njerëzit, dhe më thonë me qenë se shkolla jonë, e që përmendë Halili është shkollë që akoma vazhdo në bëhet mësimet e nën bibazët e Stalinit. Tërë sistemi jonë shkollore dhe fatkesisht përmendoj derisa ne të kemi një ministrë ose një kryministrë i cili kupton përmendoj këtë qeshtje, fillon me bërë reformët në mënyrë rëndësore, ne do të vazhdojmë të gjenerojmë një arsim edhe një ideologi e cila është nuk është në përputhje me interesat e Kosovës. Shikoni, shumë çështje që në bënë në dobit Kosovës, kur i prezentojmë para publiku, të thëjnë, së është kjo mirë për neve, po e kemi bo për hirtë me që vendar komtarë. Po qysh, kjo është kontradikcion. Në që ofsa ta, së është mirë për neve, me që tonë e kanë bëtë, atër nuk qenë kanë miqë tonë. Atër qenë kanë armiqë tonë. Po ku është vërtet është që janë miqë tonë, po e vërtet është që na e konceptojmë në mënyrë të gabuar. Na e kemi, kur u bë flamuri Kosovës, na e kemi marrë këtë si imponim. Në vend që këtë me marrë si vullnet tonin. Nëse ka pasur luftë politike, po mendoj se flamuri Kosovës, ky që është bë, u bë për inat të Ibrahim Rugovës, edhe për mësë u bë ai propozimi i presidentit të ndjerë, kështu që mirë po kjo është një rezultat e një betejë politike, cëllën, por nuk është se, unë nuk mundi me thonë që u bo me dhunë, që është bo një me imponim, po mundoj në dërkëmtarve, në qëfë se u bo për të mirën tonë, nuk ka qenë mirë që Kosova me qenë pa flamur, e thësë ka se si tjetë pa flamur, një vend, një kom që pretendon me konë antarë në kombët e bashkume. Kjo shkollë, politikanë tonë dhe intelektualë tonë i qënë në mësë kuptim me botën, me gjithë botën. Shamu, kur unë i kam vrejtë shumë, ka raste me marë pjesë në pisedë mes u thecëve përmëdojtë tonë të Kosovës edhe me partnerën ndërkombëtarë edhe kur thonë, ata kombi shqiptarë, merën e qënë lejthitja të bashkëbisedusën të mendu që po folë për Shqipninë. Ju që po fletë për Kosovën. Ose kur vjen, kur ka ardhë për shumën Hillary Clinton edhe Tony Blair edhe flasin për kombin Kosovar, tashaj përkthysi, hutohet edhe zdin qush me përkthy. Aja po thëtë Kosovar Nation, kë po nalet përkthysi zyrtarë, s'pëdin qush me përkthyje Hillary Clintonin edhe ose Tony Blairin. Qka është kjo? Kjo është rezultat. Na, ato që ka përpërqesim mu në Halili, në tjerë, nuk është teori e rejë, po është thjeshtë spjegim, e asoj qysh këto koncepte, këto nocione, i kupton bota me përjashtim të Shqipërisë edhe Kosovës. Do më thonë, na jemi krejt kontra botës. Na përmënohëm, do më thonë, me këthy në normalitet, Kosovën edhe Shqipërinë. Jo rasisht, për shumë, shkrimet e mija i botojnë, gjitha shkrim temën i botojnë një gazetë në Prishtinë, një gazetë në Tiranë dhe një gazetë në Shkopë. Më bë njerëzit me kuptu, me mujtë me komuniku me botën normale. Në thëmë, të na o kështu, ma dje në një mision në RTK, edhe vetë shefi i Departamentit Shkenca Politike në Universitet Prishtinës, dhe për mirë, dhe të tjenë në Evropë është kombi që shtu që shpo thëtë një shbëtën spahiju, po të na o ndryshë. Po pse na duhet me qenë ndryshë për këtë botës? Në fakt, kështu qysh ne rezonojmë, kështu si ne e kuptojmë konceptin e kombit, nocionin e kombit, e tjerë, kështu në gjithë botën ishë komuniste kanë kuptu. Por ata me të përfundu komunizmi, jenë këthy normalitetit, jenë këthy komunikimit me botën anglosaksone, cila dominon në planetin. Vetëm Shqipëria, Kosova, kanë gjelë mrapa në këtë drejtim, kanë gjelë shumë ma konservatore, sëpse gjithë klasa historianve, profesorëve shkencave shoqërore, jenë produkt
produkt e atyre profesorëve që i kanë qenë bashkëpunëtorë të Enver Hoxhës, dhe i kanë kriju bazat e historiografisë, edhe bazat e këtyre koncepteve, dhe tash, për shkakun, shkojmë me majtë promovimin në një vend edhe qohët, dhe të unë jam sociologe, unë e kumë kryu edhe të të ma thët kombi është që kjo, ma thët definicionë, për definicionë Stalinit, të më po mirë, që kjo është të mënë definicionë Stalinit për kombin, për ne duhet me kuptua që bota nuk komunikon vetëm për me Stalinit. Me marë shambull konkret është sikur me shku në një katon ku i vetëmi mjetë transporti që është gomari. Edhe ku njerëzit s'ka një që ekziston treni, s'ka një që ekziston tramvaj, ose kamioni, ose bicikleta, ose kjerë me kuaj, ose anija, ose qëfar dhe qoftë, dhe ti thue, tash shkon në thue, unë e i pruna i transportova 1.000 kila milë. E i thëtë, po 1.000 kila nuk i qënë në magare, ose... Se për to, transport është vishë magare, se kuptën që ti ke mujtë me të transportu me trena, me anija, me qëra të gjovë, se në trunin e ti, dhe më thonë, është vetëm kë koncept, ose vetëm mjetë transporti. Qarë për dhe më thonë, edhe spikojnë Halili, kombi shqiptarë bon bi bazën e të njës shqiptarë, edhe kombi kosovarë për bon bi bazën e të njës shqiptarë, Po jo të gjitha kombët në botë bëhen bëj bazën e të njësë. Dison bëhen bëj bazën e fejsë, dison në kombinim, dison bëj bazën e teritorit. Dhe vëtëm në Balkan, ne kemi rasën për shamull ku greket, rumonet, bulgarët dhe sërbet jenë bëhen bëj bazën etnike e fetare. Më thonë, mono etnike dhe mono fetare. Në kohën kër u shkryu kombi sërb, ka pasur 40% sërbëve kanë qenë musliman. Kombi grek kërë kryu, kanë pas nëbi 45% kanë qenë musliman. Por, në këtë komunitetin e imaginum, në më thonë, në këtë komunitetin që i kanë konsideru vetën si kom, jenë nëmru vëtëm greket që jenë ortodoks. Dhe këto kombi në pra monoetnike, monofetare. Dhe kombi i parë që ka dollë në dritë si kombi multifetar, monoetnik, për multifetar është kombi shqiptar. Qëka e përbën multifetariteti? Nuk e përbën përbërje popullësis, po përbën qasja, kur ti nuk i dalën pjestar të një komuniteti, do më thonë i qumë krejtësisht të barabartë dhe krejtësisht normalë. Shikoni tash kushtetutën e Kosovës. Përse kombi Kosovar, edhepse në kushtetut kombi Kosovar nuk definohet, përshka që ta këshiltarë ndërkomtarë që kanë qenë, kur kanë po, po më dhej, aversionin që kryu ndaj termit kombi Kosovar e tjerës, kanë insistu me shti, por kombi nënkuptohet në kushtetutën e Kosovës. Sëpse pakicat etnike, aty kanë deputet vendet rezervurë në parlamentin e Kosovës. Kusë shqiptarët nuk kanë vendet, pse? Sëpse jenë kom, sëpse jenë. Ku është dalimi mes kombit edhe minoritetit? Kombi jep të drejta, minoritetit gëzon të drejta. Kombi është ai që jep. Na, pak situatën është pak ma vështirë me kompliku, sëpse gjitha drejta që ne jo kemi dhonë minoritetet, i kemi dhonë me këshillat të miqve tonë ndërkomtarë, edhe i kemi spigu që përjapim me zarë, përjapim në nëntrysni. Këtë, mishë të ndërkomtarë, mishë, pa mdo alatët, se mishë të ndërkomtarë është shprej gabumë, po alatët e Kosovës e kanë bo për të mire në Kosovës. Kanë bo që kanë doshtë me avancu kombin tonë dhe vendin tonë sa ma shpejt me qitë në dritë, me qitë si kombë dhe si shtetë. Kështu që, Pse për shemull, kër i kanë rezervu vendet, aty do të me shku 10 sërb, 3 boshnjak, 2 tërsh, 2 kështu, ramë, mashkalije, tjere, dhe vendet rezervume, nuk kanë bo për shemull, me thonë, ka vendet rezervume për katolik. Shqiptar. Pse? Sepse
ata e kanë kuptuar që kombi kosovar është një komb multifetar. Dhe s'ka nevojë ti me rezervu venin sepse vet popullsia, domthonë nuk e diskriminon, nuk e edhe sot për shembull Anton Çuni i ka marrë votën aty në për parlament Kosovës më shumë se sa që ka katolik në Kosovë. Se do më thonë që si ka marrë veç votat katolik, ka marrë votat muslimanve të tjerë, do më thonë, por, kështu që nuk edhe ka dhe deputet tjerë, do më thonë, pa pas nevoj me qitë qelës aty, ata zgjedhën vetë vetiju. Në momentin, do shta kur shushia jonë kishë me qenë një shushia multietnike, kur kombin kishë me qenë një kombë multietnik, qka akoma nuk është, është një kombë monoetnik, s'kishë pas nevoj me pas vendet rezervume. Për minoritete. Cila është intenca e kombëve moderne është me shku ka, dhe më thonë, multifetarizmi, multietniciteti, multiracizmi, multiracial, për shembull, sikur që kombi amerikan, ka qenë kombë monoracor, mirë po me zgjedhjen e Barack Obamas për president të Amerikës, është dëshmu që kombi amerikan është një kombë multiracor. Edhe një gjithë, para se të futëm diskutim dhe shtatë qarajt, ku, se ka një tendencë të atyre të cëtë të në qofë se kombi nuk qenë ka etnia, atëre kombi qenë ka shtetësia. Jon, nuk është, në më thonë, kombi nuk është asë etnia, a shtetësia. Është diçka që lidhët edhe me etninë edhe me shtetësinë, po që nuk ka, dhe më thonë, nuk është përputhën. Etnia është gjuha gjaku, kurse shtetësia është akt juridik, kur e ki pasaportën e një shteti, e ki e shtetas e ati shteti. A është, kurse, kombi ka të bëjmë mendjenjen, dhe më thonë, qka ndijesh, si e ndijen, dhe si perceptohet ideja vlaznilakut, nga jo slogani i revolucionit francez, liri vlazni i barazi. Për shembol, ideja vlazni lakut, në thash në kombët Balkanët, sërbet, bulgarët, greket, rumunët, u konë me qenë, do më honë, qasoj etnija edhe i fejës ortodoxe. Ideja e vlazni lakut të këshqiptarët ka qenë, veç me qenë i etnisë shqiptarët, s'ka rëndësi i cëllës feje. Kurse ideja e vlazni lakut të kombi turk, që kombi turk, është për dallim pikë kombit shqiptar, është monofetar e multietnik. Atje në Turqi të zonë minoritet janë greket ortodox, janë armenet, edhe pse ata janë shtetas të Turqisë, edhe jetojnë për shembull në Stamboll që 1000 vjet aty, po ajo është minoritet. Pse është minoritet? Sa e edhe pse ka drejtën e ligjshme më kandidu për president për kryeminist të Turqisë, kur nuk mund zgjidhet.